Si të jemi ju sot për të dëgjuar rreth masave të eficiencës e energjisë të ndërmuara nga programi i përkrahur nga MCC të implementuar nga MFK dhe mësimeve të nxjerra për eficiencë të energjisë në të ardhmen. Këto investime e ky diskutim vjen në një kohë të duhur për vendin për shumë arsye. E para, në një kohë kur tërë Evropa dhe jo vetëm po kalojnë në një krizë të paprecedent të energjisë e cila pritet vetëm se të përkeqësohet me rastin e luftës në Ukrainë, ne jemi të detyruar të ballafaqohemi me këtë krizë me një sektor energjisë të breshtë që e kemi trashëguar për shkak të mungesës së investimeve në kapacitetet gjeneruese në 40 vitet e fundit, politikave të gabueshme e strukturës tarifore të tilla që nuk e kanë nxitur eficiencën as kursimin e energjisë dhe investimeve të kufizuara në eficiencë të energjisë në ndërtesa dhe atë vetëm në sektorin publik. E dyta, por që duhet shihet edhe një mundësi, është që jemi në një kohë kur sektorit në energjisë në Kosovë po japim një drejtim të ri, të duhur për të ardhmen. Një drejtim i cili ka në qendër ngritjen e eficiencës së energjisë dhe rritjen e burimeve të ripërtrishme të energjisë në vend. Nevoja për të përforcuar këto dy fusha vetëm se është theksuar në kohën që po jetojmë, edhe në Kosovë, por edhe në Evropë, siç theksohet edhe në planin Repower të BE-s, i cili të njëjtat fusha i thekson si mënyrë daljes nga varësia nga burimet me bazë fosile, posaçërisht nga gazi rus. Sa i përket eficiencës së energjisë, përveç rolit qendror që ka në strategji, ne si ministri jemi duke punuar për të rishikuar kornizën ligjore dhe për të krijuar kushte për skema mbështetëse të eficiencës së energjisë që përfshin sektorin privat. Nga ana tjetër, për adresim të problemit në mënyrë të menjëhershme, kam themeluar një grup punues ndërinstitucional i cili është duke punuar për të identifikuar masat që mund të ndërmerren menjëherë e që mund të kenë ndikim të ndjeshëm qysh këtë dimër. Programi juaj është programi i parë në Kosovë që ka në fokus sektorin privat, respektivisht anëvisrisë, sektor ky që vlerësohet si konsumuesi më i madh i energjisë dhe në të njëjtën kohë sektori me potencialin më të madh për ngritje të eficiencës së energjisë. Ne si qeveri besojmë në politikbërjen e bazuar në të dhëna, që e kemi thënë deri prej ditës së parë. Andaj përveç ndikimit direkt të intervenimeve që realizoni ju, ne mirëpresim mësimet e nxjerra nga përvoja juaj për të informuar masat që do të ndërmerren në të ardhmen për të informuar intervenimet tek sa i përket eficiencës së energjisë tek anëvisrit, që do të realizohen qoftë në kuadër të planit të zbatimit të strategjisë, qoftë edhe masat e menjëhershme që do të ndërmerren. Kjo për të mirën e familjeve, shtetit, ambientit cilin po jetojmë e planetit tonë në përgjithësi. Ju faleminderit për punën që po bëni, ju uroj shumë sukses në muajt në vijim, me shpresë që projektet të përfundojnë me sukses gjatë kësaj periudhe në mënyrë që përfitimet në eficiencë të energjisë të shohim qysh nga ky dimër i vështirë që po na pret.